Në Shëngjin kanë bërritur tashmë pushuesit e parë janë ata më besnikët, ata të cilët e dinë se pushimet më të këndshme bëhen në muajin maj, kur koha është favorizuese e pushuesit, nuk janë të shumtë në numër. Duke shijuar fladin e detit, rërën kurative dhe qetësinë që Shëngjini të ofron në këtë periudhë, janë të shumtë pushuesit që zgjedhin të përballojnë temperaturat në rritje pranë këtij bregdeti. Mirë, sot është dita e parë vetëm në plazh. Koha e mirë. Pregaditjet pas kanë filluar të bëhen në Shëngjin për sezonin turistik, vim nga Prishtina. Zakonisht më tepër në Shëngjin se afërsia e bën pak edhe të veten. Kështu që mirë kalojmë sarë që vimi, jemë mirë pritur nga vëllezërit shqiptarë. Është shëtitorja mirë, është qendër e mirë, është e vogël, po qendër shumë e mirë. 15 vite e ty arto, shumë në pëlqen, bukur. Ta shokë regullu mirë edhe gjithdo herë ma mirë edhe pas tërtia edhe. Faktikisht e kemi hapë sezonin të martën, zyrtarisht pas të shumë mirë edhe koha për fillim ideale. Unë vijë nga Laçi edhe kaloj shumë bukur. Nuk sot kam ardhë, edhe sot jam i kënaqur se kam një orë që marë fladin e erës së detit. Shikoj që pas tërtia është. Sidomos këtë vend ku jemi këtu është shumë i mirë. A vini shpesh në Shëngjin? Çdo vit. Këtu i bëni pushimet? Këtu i bëj pushimet, po ndoshta jo për herë këtu, po më shumë këtu. Kohët e fundit kam bërë këtu, te ky vend. Bashkia në bashkëpunim me operatorët turistik janë drejt përfundimit të detajeve të fundit të përgatitjeve, çka më pas do t'i japë edhe startin e një nisje zyrtare të sezonit turistik.